Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zbulohet të receta më e mirë deri tani për diabetin, mjafton të konsumoni dy her në dit. A keni nivel të lartë të sheqerit në gjak, a keni shprehit të këqia të të ushqyërit, a është pesha ju e mbi mesataren, dhe gjithashtu duhet të ekstuar që mosha ku ka problemet të tila, vazhdojnë edhe për përhapin në mas, dhe është pikërisht ajo pas të dyzejtave. Por, nuk përjashtohen edhe raste ku mund të preken edhe personat të cilët janë poshtë të dyzejtave. Këtu do të mëstoni më shumë, rreth shenjave të nivelit të lartë të sheqerit në gjak, e ekstreme, Uri ekstreme, lodhje, plagët mund të zjasin më shumë për të shëruar, vizionit turbot, imuniteti ullët. Këtu është receta që mund të ndihmoj në përmjërsimin e gjëndjes të uaj përsa i përket problemeve të përmëndura. Shtryd një lëngun e një qepet të grir për mes një pëllhure të hollë, për zdinja të me lëngë limoni, Pjeni këtë dy herë në dit. Kjo recet nuk është rekomanduar për gratë shtatë zona, ose fëmijet nën moshën 4 vjeqë. Kjo është receta populore që shëron diabetin. Diabeti është një nga së mundjet më të përhapura dhe me zhvillimet më të mëdha të epokës moderne, po këthejt në një problem shumë serios për shoqërinë. Mjekësia gjithmon ka ofruar kura për të përbaluar shenjat e diabetit, por kurat e vërtetat të diabetit mund t'i gjeni në naturë, mjafton të dini se si t'i shfrytëzoni. Bima që ndihmon shumë të sëmurët me diabet është bamja. Me origin nga India, shkencëtarët ka nëritur të dëshmojnë se bamjet zëvogëlojnë nivelin e sheqerit në gjakë përgatitja është shumë e thjeshtë. Lëreni bamjet në një gotë me ujë gjatë gjithë natës dhe lëngu në fituar e konsumoni ditën e nesërme. Ky ujë gjithashtu redukton në reziku në kancerit veçanërisht të së trashë. trash. i bamjeve duhet të konsumohet në mëngjes në stomakun bosh. Veza me uthull shëron diabetin. Ekziston një fshehtësi e thjeshtë që ndihmon kontrollimin e nivelit të sheqerit në gjak dhe ju nevojitet vetëm një vezë dhe pak uthull. Ekspertët në mbar botën theksojnë se receta vendore me bazë vezët është aleat efikas në luftën kundër sheqerit të lartë në gjak. Diabeti shfaqet kur pankreasi ndalon me prodhimin e insulinës ose kur organizmi nuk është në gjëndje, ta përdor insulinën në mënyrën që disponon. Simptomat të shpeshta të diabetit janë urinimi shpesht, ndjenja e etjes, humbje shpejt në pesh, të kuruara rreth organeve, lodhje, shikimi migulluar. Receta E zjeni një vez në brëmje dhe e qëroni, dhe më pas me një pirun ja bëni disa vrima, e vendosni në një enë dhe mbush një enën me uthull. E linja ashtu gjatë gjitë natës. Në mëngjes, ha një vezën. Receta me presh që ndihmon me diabetin. Diabeti është një nga së mundjet më të shpeshta të ditëve moderne. Shprejit e të ushqyri dhe mënyra jetesës ka një rol shumë të masë në shëndetin e përgjithshëm, por edhe ambientin e të cilin jetojmë, ka një rol po ashtu të matë. Statistika të regojnë se numri i personave që janë diagnostikuar me diabet është gjithmonë në më shumë në rritje, por a e dini se për post terapis të mjekut që zakonisht ka të bëj me marin e insulinës, ju mund të trajtoni këtë të mundje edhe në mënyrë naturale Kjo recet mund të përdoret para se të filloni me marrjen e insulinës ose edhe nëse jeni duke marrë insulin, ju prap mund të përdojnë atë si një trajtim shtes për të ndihmuar funksionimin e a pankreasit. Kjo recet është shumë e thjeshtë, por jash zakonisht efektive, si dhe do të normalizoj nivelin e sheqerit në gjatë dhe do të largoj lëngjet e te për të nga trupi. Për bërsi që do t'ju duen janë, një shishe uj mineral 2 liter, një presh me gjithë rënjë. Mënyra e përgatitjes, pastroni preshin dhe lëreni të qëndroj në uj mineral, lëreni të qëndroj kështu për 24 orë dhe më pas mund t'a konsumoni gjatë gjithë ditës në vënd të ujtë të zakonshëm që ju konsumoni. Këtë ujë mund të konsumoni sa doni. Pra, nuk ka një sasi të caktuar që duhet të konsumohet gjatë ditës. Nëse uji që keni përgatitur ju shpenzohet, atëherë përgatiteni sërish të freskët. Këto janë shenjat kryesore që tregojnë se mund të keni diabet. Diabeti është një gjëndje shëndetësore kronike e cila ndikon në mënyrën se si trupi juaj e kthen ushqimin që ju konsumoni në energji. Ekzistojnë tre lloje kryesore të diabetit: diabeti tipi 1, ai i tipit 2 dhe diabeti gestacional. Këtu do t'ju tregojmë simptomat më të zakonshme që tregojnë se keni diabet. Jeni shumë të etur dhe urinoni shpesh. Etja e tepërt dhe urinimi i shtuar janë shenja dhe simptomat të zakonshme të diabetit. Kur keni diabet, glukoza grumbullohet në gjak, prandaj veshkat janë të detyruara të punojnë më tepër për të filtruar duke thithur glukozën e tepërt. Etja e shtuar mund të jetë gjithashtu një tregues i niveleve të larta të glukozës në gjak. Umbje e pashpegueshme e peshës. Insulina është një hormon që lejon trupin tuaj të përdor glukozën, sheqerin për energji. Nëse keni diabet të tipi 2, trupi juaj nuk përdor do të insulin në mënyrë efektive dhe nuk mund të transportoj glukozën në qeliza. Kur glukoza nuk arri në qeliza, trupi kryon energji, duke djegur dhjamin dhe muskut me një ritëm të shpejtë dhe kjo shkakton humbje të pashpegueshme me të peshës. Jeni shumë i uritur. Kur nivellet e glukozës në gjak, që ndrojnë të larta, glukoza nuk mund të hyjnë në qeliza, për shkak të mungesës të insulinës, ose rezistencës nda insulinës. Kështu që trupi nuk mund të ashtë ushqimin që hani në energji, dhe kjo munges dhe energjie shkakton në rritje të uris. Prekeni nga infekcionet më shumë se zakonisht, nivellet e lartët të sheqerit në gjak mund të dopsojnë sistemin imunitar të një personi. Nivellet e lartët të sheqerit në gjak lejojnë bakterit të rriten duke bërë që infekcionet të zhvillohen më shpejt. Keni probleme me lëkurën, Diabeti mund të prek gjithë pjesë të trupit përfshir lëkurën. Disa nga këto probleme janë lëkurë shumë e thatë, infekcione bakteriale, infekcione kërpudhore dhe kruajtje. Për fatë të mirë shumica e këtyre problemeve mund të parendalohen ose të trajtohen lejt nëse kapen më herët. Ndjeni shumë të lodhur Mund të ketë shumë arsye pëse ndjeni të lodhur, por gjithashtu mund të jetë edhe si pasoj e diabetit. Një ndër simptomat e tjera mund të jetë edhe mpirje në duar ose në këmpë. Në varsit të nervave të prekur, simptomat e neuropatis, diabetike, mund të fillojnë me dhimbje dhe mpirje në duar apo në këmpë. Mirë po parës dhe të provoni këtë receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falemin derit.